Kunatja e mirë Zeqir Rama, Zeqir Mehmeti. O e mira t'gjeta më herët ishalla. Për burrë të mirë ja ke lënë veti. Qofshi mirë, qofshi mirë, qofshi bardhë. I vetmi radiokronist vjet në festën e Shripçanit Tropojës ti na ke ardhë. A kuptove more djalë? Prej Tirane Haki Mema t'i thotë kto fjalë. I nderuam mik, me na ardhë edhe sivjet me 18 korrik. Pra, a more vesh, këtu në Padesh. Kcejmë, knojmë, bojmë qef, hamë pshesh e tjerrim lesh. Edhe masi për ty o gjo e lehtë, me m'i inçizu do vargje, dëgjues të Radio Fontanës me figurë unë me i përshnet. Pra, bojmë qef, Edhe bojmë hajgare në Padesh ngjit me Koshare, me Kosharen legjendare. Po të kallxoj se baba ki gjithçka more edhe nuk e din. Jon ik serbt, nuk ka ma aty në kufin. Me të pa shpirti tash lezet, se nuk u ka met gja këndej përveç zavrakit nonës vet. Ku t'i kenë të mend të të parët që s'mund na da mo kush ne shqiptarët. Edhe ku nuk ka mujt 500 vjet Turqia e 100 vjet Serbia, thom nuk mu as Halil Matoshi as Ledrat Spahia. Po jau thom këtë vrejtje këtyne me gojë e me letër, po nuk di a na kuptojnë se këta na dy jem komb shqiptar e këta dy janë komb tjetër. Zeqir Mehmeti more babush po ta them edhe gjo masi përveç ne dyve s'o ka emri e kush. Po thonë hallki për ty si i vogël me të shti n'xhep ma s'miri. Sigurisht i na dort ata si të kanë iri. Bile një ndër ta edhe ky si knon Rifati e unë po i them këtij e tont kush ta ka inati po kush o i vogël mre veç dukati kush o i vogël mre veç dukati bile edhe unë me ty jam nji mas o i shtogas mre as dëgjues t'dashur Mos ma vëni mendën se ma itna gjithçka me ma të mirin me Zeqirin. Se ne jem bashkë qysh para luftë dytë, se pasha pejgambert, pasha ketë ditë, n'gisht kom se ma e t'kres osht e grytë. Përfundimisht, a more vesh, mos harro me ardhë n'Pades. Haki Mema! Urdhno! Të kom shajt sa kom mujt qe dy vjet. Jo, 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 të kom shok, more. Jo, mo nuk e ki shok se na ki harru fare, na ke braktis. A çka me bo, more, burrë fortë për zotin. Ju kom zemër, që të dijen jo. Po mirë si po e kalon kohën Haki Mema? Unë më se 25 vjet se të rri një orë çohna, çka me bo që të plagosën. Po, e mirë, mirë, po me që telefon më për të ditën e me këso lojna se këso gjana se. Aha. Vitin, vitin e kalum, a u takum n'Padesh? Po e tjetër n'Padesh të pyetje, po tash ditë nesër dhe një 7 km më donë n'Padesh më anet. Nga aty edhe 7 kilometër. E, në Padesh, atë do, po rruga e vështirë, aty është me fuoristrada, me këso. E kom fuoristradën, e kom fuoristradën si të natës. Bravo, e naftën mos e pagujti, po që ta si t'i marrë. Që ta si t'i marrë me veti, a? A, Haxhia me a pagu si vjetë Po ti kenke dhe i mençur, more Haki? Po qysh, po ku do ti më po po s'boj më për përmend ju, po më Po ti po dike më do edhe pleqni more burrë. Po hajde po nuk ka mundësi ti ti edhe shofer dhe pagu naftën, ato është edhe naftën ta paguajnë ata. O për atë zot pike si keren, Haxhi Rahmoni ka me pagu naftën. Thuja publikisht Haxhisë, mos hajde pa pare në dorë. Ishalla, ej, a di sa ka pensionin Haxhia? Ha? 2000 euro. Po pse çka ka mo Haxhia? Ka punu në Gjermani pak, ka jetu në Mal të Zi, jeton në Kosovë, nga trija këto, 2000 euro ka pensionin, po çka e gjon ato me na i qit 200 euro naftë? Ja, Haxhia do të na kthy drekë. Ho, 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 veç po vjen të rregullu. E Lush Mula, çka po i ngelet Lush Mulës? A me Lushin jam prishit, ardhi që në Kosovë se ardhi në Tiranë me më takue. Unë jam çudit si e ki çu aq gjatë. Kom pas përshtypje se o burri ma i mirë Lushi, pak në rrafsh Dukagjini tash mu ka prish krejt. Ja, ja, Erdh njëqind herë. Ja, ja, Erdh njëqind herë në Kosovë nuk erdh herë në Tiranë me më pa. Për atë zot ka gabu rond ka gabu. Do ta gjobisim. Jo gabim por kom thonë do të bëj bllok. Ho, ho, ja, bllok jo. Do t'ja japim edhe një mundësi. A ja. për, për ty bëj, për ty bëj gjithçka o zeq. Jo Haki Mem. Haki na të presim edhe me tutje me këso befasi të këndshme të mira dhe unë këto vargje tujat pas programit mëngjesit do t'i nxjerr në YouTube. Faleminderit shumë. Oh, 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 qysh, oh, qysh m'ja ngjit titullin? Si thu m'ja ngjit titullin atyre vargjeve? Vargjet për ma të mirin për Zeqirin. Vargjet për ma të mirin për Zeqirin. Ha. Hajde. Opo, opo jo. U goditëm. Po, mirupafshim tash në pades. Hajde Haki mim pa tjetër. Shnet e jetë. Ruse, ruse gjithë se ki saksione po serët. Po shoj pi pune. Shnet e jetë. Po, o, unë ato jem tu kërku kush është ai që më nxjerr këtu nga puna. Jem tu kërku. Mos mo, mos mo në pades e i pushu pi pune të ditë sigurt. Atëherë nuk më ke aty. Të ka nga thumë, more. Vetëm ti ku prej këtuhit. Hajde më në pades pa tjetër të lillovet. Hajde shifemi Haki mim.